Në emër të Allahut fillojmë. Prej ti ndim, falje, udhëzim, e mbrojtje kërkojmë. Për shëndetjet, lëvdatat, selamet të dërguarit të fundit, Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë. Familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër dhe motra, shikues të emisionit ton Reflektim, mirë se po takohemi përsëri në sezonin e ri. Po takohemi përsëri në këtë sezon me emisionin tuaj dhe emisionin timin, pra Reflektim, ku synojmë që të rregullojmë shoqërinë tonë, problemet të cilat ndodhen në shoqërinë tonë, të mundohemi sa më tepër të evitojmë dhe njëkohësisht edhe parandalimin e tyre në mënyrë që të kultivojmë një shoqëri sa më të mirë, një shoqëri sa më të dobishme, një shoqëri ku secili e kryen punën e vet, funksionin e vet dhe mundohet që edhe tjerëve t'u bëj dobi. Në këtë sezon të ri, së bashku do t'i shqyrtojmë disa probleme të cilat kanë filluar të shtohen kohëve të fundit, e që gjithashtu këto probleme janë pjesë e jetës. Mirë po, shtimi i tyre ose shpeshtimi i tyre bën që ose na dërgon alarm që ne të ndërhyjmë me të gjitha mundësitë që i kemi në mënyrë që fillimisht të evitojmë këto probleme, pastaj nëse ato veç kanë ndodhur, të mundohemi që t'i largojmë prej familjeve tona dhe shoqërive tona. Pra, konkretisht bëhet fjalë për problemet familjare e me theks të veçantë problemet bashkëshortore. Kjo kur dihet që prej familjarëve, shumë prej bashkëshortëve kanë filluar të shtojnë ankesat kundrejt njëri tjetrit, duke pretenduar ose duke akuzuar njëri tjetrin se nuk është në nivel të përgjegjësisë, nuk është në nivel të detyrës dhe si rezultat i këtyre ankesave dhe këtyre pretendimeve, pastaj vije deri te ftofja e raporteve ose vije edhe më lart. Mirë po, të ndëruar vëllezër dhe motra, para se të fillojmë me zgjidhjen e ndonjë problemi, ose para se të qasemi rrugës për ta penguar një problem që të ndodhë, du të kemi parasysh disa elemente, ose thënë ndryshë konkretisht tri çështje shumë më rëndësi, kur jemi në këtë pikë. Pika e parë të ndëruar është se problemet janë pjesë e jetës toksore, janë pjesë e jetës njerëzore dhe janë pjesë e kësoj bote. Nuk ka mundësi, është e pamundur, që të zhvillohet jeta pa probleme. Nga se, edhe ashtu kjo jetë është jetë e sprovës. Jetë ku Allahu në kanë zjerë në të mënyrë që të sprovohemi. Madje Allahu vetë e përmend në Kur'an, ku thot, ai i cili, domthonë Allahu është ai i cili e krijoi vdekjen dhe jetën që t'ju sprovoj, se cili prej jush është më vepër mirë. Domthonë cili prej jush është më korrekt, sillet më mirë me Zotin e tij, po sillet mirë edhe me njerëzit përreth, edhe ndërton raporte të shëndosha dhe raporte të mira me njerëzit përreth. Pastaj jeta e kësaj bote e kuptuam që është sprovë dhe njeriu vjen të sprovohet. Dhe normal që sprovohet edhe me njëri tjetrin, qoftë sprovë e mirë, qoftë sprovë e keqe. Allahu i lartësuar gjithashtu thot, dhe ne ju bëm juve për njëri tjetrin sprovë. Apo duroni, apo përballoni njëri tjetrin, dhe apo duroni karshi fjalëve të pakëndshme, ose veprimeve të pakëndshme të njëri tjetrit. Do të thotë, problemet janë pjesë e jetës. Mirë po, kjo nuk nënkupton që ne të lëshohemi në to, ose të shëndrohemi në burim të problemeve. Mirë po, ato do të ndodhin, në mas të vogla po të madhe, të dikush më shumë, të dikush më pak, por se ato do të shëqërojnë se cilin njeri, sepse jeta është e tjilë, jeta e kësaj bote është e tjilë. Do të thotë, kemi arë në një jetë të sprovës, në një jetë ku do të sprovohemi në forma të ndryshme, në mënyra të ndryshme, duke filluar nga sprovat të cilat nuk janë brenda kapacitetit njërzor, për shambull sprova e vdekjes, sprova e uris, të cilat në zakonisht nuk i shkakton njeriu këto, mirë po edhe sprova të cilat i shkakton njeriu. Dhe më thonë sprova e sjeljes, sprova e miqësis, sprova e familjarve, e kështu më rrallë. Dhe më thonë problemet në mesin e këtyre probleme, edhe problemet familjare, edhe bashkëshortore, janë pjesë e kësaj jete. Do të thotë nëse ndodhin ato,
që ne duhet të bëjmë të tentojmë që sa më pak të kemi probleme edhe të mos u lëm vend në jetën tonë, mirë po nëse ndodhin këto probleme nuk ka krizë kiameti. Nuk është fundi I botës, po fundi I botës është kur ato probleme nuk ndërmarrim ne masa dhe nuk ndërmarrim hapa që me I evitu dhe me I largu ato. Për ndryshe janë pjesë të jetës njerëzore. Madje edhe pejgamberët e Allahut, të dërguarit e Allahut që ishin njerëz vetëm më të mirë dhe më të dashur të Allahut I lartësuar, pjesë e jetës së tyre ishin edhe problemet familjare. Të gjithë e dinë se disa nga gjagjallarët e pejgamberit tonë Muhammedit alayhi salatu wasalam u patën shëndruar në armiqt më të mëdhej të tij. Madje njërin prej tyre Allahu I lartësuar e mallkoi në Kur'an me emër dhe sot e ditë ne e lexojmë emrin e tij dhe mallkimin që Allahu ja bëri agjës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë do të thonë kjo është një problem serioz familjar. Pastaj gjithashtu edhe në jetën bashkëtorë gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ishte që gjithmonë raportet bashkëtorë I kishte të harreshme, të lumtura, edhe pse shumicën e kohës ishte I tillë. Mirë, po ndonjëherë aty këtu ndodhin probleme për të na treguar Allahu I lartësuar se ja, pra edhe pejgamberi I Allahut kaq I dashur, tek Allahu mirë, po prap duhet të nënshtrohet ligjeve njerëzore, edhe ligjeve të cilat ekzistojnë në tokë, të cilat vetë ka vendosur Allahu I lartësuar. Që përderisa përzihemi me njëri tjetrin, përderisa bëjmë jetë me njëri tjetrin, pa tjetër se kemi me dëgjuar nga njëherë fjalë të pakëndshme, ndonjëherë edhe sjellje jo të mira të cilat pastaj kanë me shkaktuar reagimin tonë, mirë po, këtu duhet kemi kujdes se si reagojmë pastaj. Në mënyrë që të mos jetë reagimi jonë I cili I fryn më tepër problemit, e rrit më tepër problemin, ose e shkakton edhe një problem tjetër duke e tentu për me shujt një problem e shkakton edhe një tjetër nga çësia e gabuar. Kjo është pika e parë, domthonjë që problemet në përgjithësi në këtë botë, po edhe problemet familjare bashkëtorë janë pjesë e jetës. Te dikush më pak, te dikush më shumë, mirë po askush nuk është pa to. E dyta, pika e dytë që duhet ta kemi parasysh, është se nuk ka problem në këtë botë vetëm se ka zgjidhje. Nuk ka problem pas zgjidhje. I vetmi problem, po e themi kështu kushtimisht, që nuk ka zgjidhje është vdekja. Sepse vdekja nuk ka zgjidhje kur jeni vdekja vdes njeriu. Domthonë nuk ka ndonjë far alternative ose nuk ka ndonjë far mosë që me parandalu vdekjen ose me e largu vdekjen, s'ka mosë. Por ndryshe, të gjitha problemet e tjera janë të evitueshme, janë të kalueshme, nuk janë të përhershme. Mirë po njerëzit pastaj me qasjen e gabuar, ose me pakorrektësi, ose nga lakmia, ose nga inati, ose nga zilia, ose nga elementet të ngjashme këtë, pastaj bojnë që këto probleme të rritën, të trashën, të jetojnë ma gjatë, mirë po për ndryshe nuk ka problem që nuk ka zgjidhje në këtë botë. Sepse Allah I lartësuar ka bë që njeriu në këtë jetë të kalojë në faza të ndryshme. Dhe pjesë e kësaj jetë pasaj është fazët të lumtura, fazët të sprovës, faza me probleme, faza pa probleme, kalojnë problemet, vjen një tjetër, ik një tjetër, e kështu më radhë. Do të thotë këtë duhet ta dim. Pse është kaq e rëndësishme kjo pika e dytë të cilën e përmenda? Pra, që ta dim edhe të jemi të bindur se nuk ka probleme vetëm se ka zgjidhje. Pse është e rëndësishme? Ose pse duhet ta përmend? Është shumë rëndësi. Por arsyeja se nëse ne e kemi këtë bindje që çdo problem ka zgjidhje, atëherë do të kontribuojmë në zgjidhjen e këtij problemi. Do të marrim energji, do të marrim vullnet në mënyrë që ta luftojmë këtë problem normal në mënyrën e cila e rahaton. Edhe e largon këtë problem, jo që e cila e shkakton një problem tjetër. Sepse, nëse I dorëzohemi kësoj, edhe nëse thejmë se janë disa probleme që s'kanë zgjidhje, edhe dikush I ka ftuar raportet me prindërit, ose prindërit I kanë ftuar raportet me fëmijët, ose bashkërtet me vete, edhe dorëzohen. Kemi ardhur deri në këtë pikë, nuk ka më zgjidhje, do të vazhdojmë çdo nëse mund, nëse s'mund, pastaj secili jetën e vet. Jo. Nuk duhet të dorëzohemi, sepse Allahu I lartësuar po na tregon që të gjitha problemet në këtë botë kanë zgjidhje. Vetëm se lëpë zgjidhjen. Vetëm se lëpë zgjidhjen. Fillimisht ti je I bindur se ka zgjidhje, e dyta të mbushësh energji dhe vullnet për të luftuar që ta sjellësh zgjidhjen për problemin. Kjo domthon është shumë e rëndësishme kjo pikë që ne kur ballafaqohemi me problemet, të jemi të bindur se ka zgjidhje.
edhe do të zgjidhet. Dhe në këtë form I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam I edukon të shokët e tij dhe gjithmonë ishte optimist në çdo problem, në çdo situatë, madje edhe në matronat. Situatët matrona gjithmonë I nxjerrte fjalët optimiste se kjo problem do të largohet, kjo situatë do të kalon, edhe do të vinë situata të mira, do të vinë situata të lumtura e kështu me radhë. Kjo do më thonë është pika e dytë. Pika e tretë, sa I përket problemeve në përgjithësi, po probleme familjare dhe atyre bashkëshortore në veçanti, pika e tretë është mënyra e qasjes. Mon qëfar mënyra I qasemi? Do më thonë e kuptum se problemet janë pjesë e jetës. Spahat jeta patu. Është fështirë mu bo jeta patu, ose zbahat, nuk ka njeri vetëm se jeta e ti ka mu përshkru edhe me probleme. Dikush më shumë, dikush më pak. Pastaj nuk ka problem vetëm se ka zgjidhje. Tash vim te pika e tretë, çfarë ta zgjidhim problemin? Çfarë ti qasemi? Do të thonë çfarë mënyre jemi qas? Është e njohur ajo fraza që e përmendin dietarët fushave të ndryshme edukative, qoftë pedagog, qoftë psikolog, sociolog, madje edhe hoxhallarët e përmendin, për arsye se është fjalë mençur. Thonë se nuk ka mundësi të zgjidhet një problem me të njëjtën mënyrë me të cilën është shkaktuar ai problem. Sepse po e provojmë të njëjtën mënyrë na prap kemi me shkaktuar të njëjtin problem ose kam na sjell kjo mënyrë ose kjo rrugë të njëjti problem. Do të duhet mendru metodën. Një shembull konkret. Dy bashkëshort kanë ftuar raportet me zëti. Cili është shkaku? Për shkak se burri, domthonë gruaja ka bindjen se burri është neglizhent në kërkesat e saj. Mirë, tash çka, do të me ndru qasin, do të me ndru mënyrën e të veprumit, për arsye se nëse vazhdojmë në me të njëjtën mënyrë, atë vetëm se çka kemi me e trash problemin, edhe kemi me bindë edhe më tej për bashkëshortën këtë rast, se po, ja, që e neglizhent, vazhdojnë të jetë neglizhent. Qa do të thotë, do të thotë me të njëjtën mënyrë, ose me të njëjtën rrugë, të cilën, me të cilën e kemi shkaktuar problemin, nuk ka mundësi ta përmirësojmë. Ta ndrojmë qasin. Dhe më thonë, cili është shkaku I këti problemit, cili është shkaku që une nuk flasë me vlonë temë, ose cili është shkaku që prindrit janë ftof me mua, ose une nuk I kam më prindrit ashtu që që I kisha marat. Cili është shkaku? Ta hulumtojmë shkakun. A është shkaku I nati? A është shkaku lakmija? A është shkaku I njeronca? A është shkaku që në ndonjë qef s'kemi mujtë me realizu, edhe pastaj e akuzojmë tjetrin, edhe e fasësojmë tjetrin. Mirë, cilë është shkaku, pastaj mënyra, cila është mënyra e qasjes ndaj këti problemi. Qysh ta ndryshojnë? Qysh ta regulloj këtë problem të? Edhe ndoshta dikush provon mënyra të ndryshme. Provon metoda të ndryshme. Konsultohet me njerës. Mirë po prap pa sukses. Pse? Për arsye se ka gjetë akoma formulën e ndryshimit. Akoma nuk kam rri në rrugën më të mirë dhe nuk ka rritur mjetin më të mirë për ta larguar problemin edhe për ta evituar problemin. Qëfar me ndoni ju? A ka rrugë më të mirë? A ka metodë më të mirë se sa metoda e ati I cili e krijoj këtë njeri? Pra, metoda dhe mësimet e Allahut fuqiplot. A I cili e krijoi njeriu, e din kur I ndezet I noti, e din kur I ndezet lakmia, e din kur I bëhet e dashur vetmia, e din kur smundet me qëndru në vetmi, e din zilin, e gjitha këto e din kur I aktivizohen edhe kur I dhezet. Pastaj e din se cili është ilaçi më adekuat për këtë. Pra është Allahu fuqiplot ai I cili e kanë krijuar këtë njeri dhe e din çdo detaj. E din çdo të mejt dhe e din çdo përparësitë e ti dhe normal që ai I ofron e ofron zgjidhjen e më të mirë të problemeve të cilat na shkaktohen ose ne I shkaktojmë në fakt me njerëzit me të cilat jetojmë. Allah I lartësuar edhe pse e ka bo jetën të tillë që është me sprova dhe do të sprovohet njëri me tjetrin, mirë po Allahu nuk është I kënaqur dhe nuk don që njeriu të jetë burim I problemeve, që njeriu ta bëjë jetën e tij me probleme. Mirë po Allahu përmes këtyre dëshiron që ta sprovojë njeriu e ta që njeriu ta kuptoj se sa është në gjendje të përgjigjet mësimeve të Allahut që të dalë për këtyre probleme, që të largohet për këtyre probleme. E Allah I lartësuar vazhdimisht bën thirrje që njeriu të jetë I mirë, që njeriu leqet mos jetë burim I problemeve, po njeriu të jetë shpresë
dhe borim i zgjidhjes së problemeve. Sepse kështu pejgamberi alayhi salatu wasalam i merrte mësimet për Allahut dhe kështu i mësoi shokët e tij dhe kështu na mësoi edhe neve të gjithëve. Sepse në këtë botë njeriu përveç që ka ardhur të jetojë për veten e tij, edhe të punojë për veten e tij, ka ardhur që të jetë i dobishëm edhe për tjerët. Ose spaku, nëse nuk mundet me i bë dobi dikujt, nëse nuk mundet me ja bëni të mirë dikujt, me i bë mirë dikujt, spaku mos ti shkakton dëm, nëse nuk mundet me lumturu, nëse nuk mundet me ja kthy buzëqeshjen, spaku mos ti shkakton mërzi, mos ti shkakton lot të mërzis, nëse nuk mundet me e këshillu për mirë, spaku mos ta pengoj me neglizhencën e tij, me dembelinë e tij, mos jetë shkaktar që ta pengoj tjetrin në arritjen e punëve të mira dhe gjërave të mira. Pra pika e tretë, shumë e rëndësishme në zgjidhjen e problemeve është mënyra me të cilën i qasemi problemet. Edhe nuk ka dyshim, sikurse e përmendëm më herët, se mënyra më e mirë është mënyra të cilën e ka deponuar Allahu për robërit e vet. Mirë po ato nuk mundemi ta shpalosim në 1 minutë ose 2 minuta. Mirë po sicili segment, sicili pjesë, sicila pjesë e jetës e ka trajtimin e vet. Edhe e ka mënyrën e kurimit të problemeve që shfaqen në atë segment ose në atë pjesë të jetës. Dhe të gjitha këtu i gjejmë në mësimet e Kur'anit, fjallën e Allah të fuqiplot, po dhe në mësimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sepse fundja, qëllimi edhe interesi gjitha këtyre mësimeve i Allahu të lartësuar është që njerëzit të bëj sa më të mirë për njeri tjetrin, sa më pak telashe ndaj njeri tjetrit, sa më pak probleme për veten e tyre, po edhe ndaj njëri tjetrit, mënyrë që jeta në tokë të zhvillohet sa më mirë, sa më komod, sa më pak telashe dhe probleme. Këto pra ishin tri pikat shumë të rëndësishme sa i përket problemeve dhe zgjidhjeve të tyre, po i përmendim edhe një herë shkurtimisht dhe me këtë po e përfundojmë. Pika e parë është se problemi ishte se problemet janë pjesë e jetës, tek kush më shumë, tek kush më pak. Pika e dytë është se nuk ka problem vetëm se ka zgjidhje dhe pika e tretë duhet të kemi parasysh qasjen dhe metodën të cilën e kemi përzgjedh në zgjidhjen e këtyre problemeve dhe thamë se rruga më e mirë dhe metoda më e mirë është metoda të cilën e ka aprovuar Allahu i lartësuar dhe e ka zbritur në Kur'an dhe në fjalët e pejgamberit të tij tek njerëzit në tokë.